Se së thonë. Po normal, edhe ke ecë me ta. A? Edhe ke net me ta. Po shi që fiksimi ke me muti, se më pje, se më ke gja, po më ke fiksim si kështu, o, si mashkull. Ore, bish, unë s'kam asë lloj fiksim, unë hy me ty sepse fjala, fjala, fjala ti fama jote, amo. Më vjen kapësh ke fama ime. Po, ke fama jote, po, fix. Kur kapësh ke fama tjetër, do të më kalu edhe ke kari nga herë. E, o fire, merë shtëpi, do të nxjerrë fire, merë shtëpi, nuk e Ja, a di se stre... Po, po, pra ma, a po, di se po, pra ma, stresi, se po, Mos bo se të Stresi për kalamor. shembull, stresi i ka shi këtë femët e stradës, a kupton që i ka morë, i ka Po, ngrit. Unë ke me stresin, ti or bish, unë kam stresin, unë shpun kam me stresin. Ti shpun ke me stresi, po ne i di muhabet, sa kena shok stresin, as bëjmë muhabet me ta? Se që ka stresi? Stresi s'ka bujt më shumë se unë jetë. Stresi vetëm një jetë qepi ka bo. Unë kam bo 12 vjet burg, stresi është 40, unë jam 31. S'ka në gjë më të madhe stresi. Ma shumë se unë s'ka gjujt. Rëp shtëpie jo, tek familje i kam me fakte, me thika, llop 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 llop. Si kolloj se makaronesh i kam bo. I kam hedhë zezak na për tokë, na për Francë. Ku di gjë ti fëmije? Pa ne, ku të i dim në gjënë, pa ne po të them, ku t'jep famë dikush, do të kullitesh edhe ti, do t'jepsh në gjë, a kupton, nga pjesa Po, trupit tënd. Po, ke E ke parasysh. Në s'ka famë që është e re. Ore mos e kam gjë se ka nënë për kuksin, se kam edhe nënë për kuksin. Po mirë, i bje kushërin e largë, realisht, s'po ish punë. Dhe në çka kushërin Po e s'pish largë. punë, do me thënë kushenat e lartë të i shakët, ja? Jo, po them, po çka kushërin e largë, apo ish punë me kry marrëdhënie. Se se di deri çfarë brezi duhet. O e Dhe kardio mbes, që Albania, o dreq, Ma të o brezi dreq. Kardio që. Po keni kujdes që çdo lloj femësh në motër, jo bëjnë grupe, se u merr mendja se për shtëpi se çfarë mund t'ju bëjnë. Kjo llogarit është 16 vjeç që është për nxjerr soj. Po këtë botë 26, kjo sa një nga për ta marrë në qafë. Po. Ke kujdes se bjen edhe në hun lesh me rëp shtëpie. Në motër vin ta rrejn vllon ta lind vllon se ty në patarica. Ty e murëp. Pa lloj tipash. Do të mi menu gjona, do kupton. Pas më ka me fut në një. Nëse i kon të farë në gjë. Nëse i kon të farë në gjë. Jo, merë shpia, se ma merë shpia i kanë gjonën, se kam njerëz tash në dom tjetër, do dal. Do dal se ma qa kari, dil ti, dil ti, do dal qik për rrugë tash i ta shoh sa gangstera ka për marrë me mra. Dali qiko, por dali. Qa me një go, o shoku, që ja rëp pjell femën, që me një go. E na thonin neve meshkëve, ma pa jo, po jo meshkë, i shuja pa ashtu. Ja, femën na është si pak. Dal pra të shoh Jasonin, o Kle, dil 10 minuta ke rruga. Që nga që kjo nënë e modës se ku puno kam në fabrik, kështu në fabrik thash në furrë buke. Që budalli. Na bëjnë me mo fire, boll fire. Shok i pot me banditi. Shok i pot me banditi. Se ki shoh banditin? A di ti shka kam unë banditin? Sysh nuk e di ti shka kam unë banditin? Baba jem, babën ati, janë djem hashesh. Unë e kam njërin tem banditin. Sysh nuk e di ti shka kam banditin për i mërturi. Po fale por se kam dit. Po kërkon edhe fale, më ti shisha rë. Sha zotën, banditi aty në kamerë, ta po biri më shia nonën. Sha zotën, myte, vritën grusha. Qa legeni s'mi puni elektrët. Shumë legen është. Ti ka marrë lekët? Ha? Ti ka marrë lekët? Kush? Po jo, ora ka pas më dhonë 200 euro se vuni pas, pa është i pa pesa jem. Ashtë, ale, ale shoh ishta poshtë kujtë rëpë, talli pak pidhi me ta amanet. Thuj me pa pas Jo, I kam të dal fare, përse të dal Po, fare. e, mos sik se më vdek familja më gjel hatri. Mos thuj pastaj se u mërzita. Rri ta pidhi, thuj me ta, thuj, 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 kisha pas si mashka, atë qifsha artiku. Kisha pas si mashka, thuj, në dytën, kisha pas shorrën në fytyrë, thuj. Për një sekond, ku iku rëpë? Jo, orti, jo, se s'do ta dhe me njerëz. A, da, ta, Na në motër, më rrafin mu. ta të rrojnë pidhin. E pati më rëpqimi. Mi iku pidhi motra, se atja shirë. A hiko, a hiko e? A ke gjo? Kush? Atë. Ja marrë ashtë rëpqim në Kosovë, thash ta që pidhi me ta. Ari kare. Bere, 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 bere. Po çuna, kush e t'ja Puna bëj që jeni këtu boni qik follow. Kush t'ja mori, kush t'ja mori një kështu një telefon? Po pra kush do na marrë telefon, kush do dalë ai boleran pa i dhonë asnjë gjë ta blej telefon. Ja ne gjë, jepja ti pak ne. Jap kët pidhën e robët vet. Do jap gjë për telefon. Pani me kara për gjë për telefon. Sa do e ka fjalorin e pis, sa do duket femrën që për shemb të jep me të parën, tak nuk e nuk e nuk dorëzohet, a kupton, nuk e shet nuk e shet pidhin për i telefon. Bravo i qoftë. Normal. A jeton në Shënavlash jo zemra? As për telefon, as për gjë tjetër. A, a jeton në Shënavlash, a? Mm, afër Shënavlash. Po jo për vlla, një Valbonën ti, ai një Valbonën, mo nuk do ik për zonjë se do më vinë njerëz. Pa në i lojë se na qave bythë si që të më gjytë gifte, që nge mirë se gjukën gifte me ty. Robt e botës i kapa 40 dollar. Jo, më gjë këtu për burrë, s'kam nevojë për të më gjynë. Më gjë këtu tash, se desha me të thënë një gjë. A një Valbonën. Dua po. Kush Valbona? A njef afër shkollës mër burr, tash jo burr. Po shkolla është shkolla, me sa sa Valbona ka aty sa karakurva ka në knet. Gjorti, më shumë, më shumë. Pa që po më hakare se pjau qirë, rëp, jo. Kingu, thank you. Cila Valbon? Ore, ja njef djambën, mër vlla që është hapë të shi. Për Valbona, kësh, aja gruja, aja motra Besnik Gajës, a? S'e di mër, shpi, s'e di mbiemrin. Që ka vaja, që ka në shka dyqan të, të shkolla re, për ballë. Kush Valbon, bro? A këtu ke lagje ime, Kush ka qenë, po në vetë? Jo, rëp, s'ka qenë asë lloj kura, po më sha njerëz. Jo. Po së dërgo se se na morëm sysh. Po i që kam qirë, rëp jam shoqja jote, i se ti kam qirë, rëp qif zoti, rëp. Nëse pas nëse mos është një shoqe klase për i menë, rëp. Vari kari. Mu po ma Po i bllokun pas natën. hani karin, edhe ju që kam pas shoqe klase, se e di që ma hani karin, kësha. A ma me ku kena qenë klasë, po s'ma dha të pidhin atëherë. E, mi u kisha qi që të bje pidhi, që të kishin ba ha, pa dolla, pa kush ma fut për mrapa, na, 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 na. A ne ka cepi shkollës nga mrapa. Hajde, hajde, një herë, cim, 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 cim. Sa pidhin e kam pas iku, kam qenë i vogël, rëp bashkë kështu e. Po di pra, mi, A a keni lujt, o zemër, a keni lujt në e kështu, keni pas pa çadra, kështu kasolle, të lujt kështu që të bësh shtëpiash, si familjar kështu, bëshim kështu, na dhe i shisha aty, bëshim shtëpia droni kështu, ka qenë ta, tip droni shtëpia, Iki çuna. edhe i shisha unë, e fut shakarin tim, e vetëm e, vetëm e prek shake pidhi asaj, ne bëshim gjithë sikur im du i shi, e prek shakarin, a kupton, pidhin mi fjalë me karin. Rëp të motrat, që kena pas bo këna qenë me kasolle, bëshim kasolle. A ke pas bo në njerë që shto ti? Apo ti ke bo në realitet? Tamam. Ta një afë qyp kot me athën grënit. S'pa hap ki motor qimi këtë lokalin si ja shiva këtë rëp të shpis. E prek, kush di ju ka tregu një histori, ju ka kujtu një histori. E, ka ardhë njëri niveli 40 e ka, thot ja bleu një telefon. Rëp shpia ka njëri nivelin 40 atë më gjyt, atë më gjyt kapit. Po për zotem ta prek unë se kam qyrre. Jo. Hale me s'bak kat, e, ke goja dhe, Jo, rëp. Jo, rëp, ta si lloj goje. Si s'ke bana, asnjëherë s'e ke marrë goja. Jo. Po be, si më vdek vaj. Do të bëj be në vllajin të tash. Do ta bëj be në familjen. Do të bëj be ku do të bëj. Po thot, o, për kokë familjes. Hajde ma ani karin prapë. E, shi, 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 qa thot që i ka ti si ta shiva, rëp, Algjeria, një ke mok. Ty të kanë shikë ora dhe Elionit, hati ja shifsha rëp të rencit pra. Një sekondë, Ja të modra. shifsha mo. I se thot njoni, rëp shpije, ka një, o ti se të folme se na rrujt e kaj, sa kalama bash. Thot njoni me rëp shpije, ka nivelin 40, thot, ja blejon, thot, me për zotin, thot, telefonin. Po ma blej mua, bish, po vari karin kësaj. Ma blej mua, ma vari leshin, po që do kësi del vetja, pastaj pa hy vetja më qef. Edhe të bak, sho kam telefon, s'fol ma, pastaj ne. Sa mirë e di më rëp shpije. Po normale si di, o. Po normale zemër. Jo, vlla, thot. Ty, thot o vlla, thot, se të kam shok, thot, je kujt tjetër, asha, po kush jo blen juve? Po i kjo dal boja juve ven, ma ju jeni lavio, jeni materialistet, merrni telefonat, fusni bllok. Ka shi sa në drejtim jajtë, rëp t'ja shifsha. Ma mirë mi ulon që të me që telefon. Mama pikolata, mama. Mama, gujore mama. Po ta shifsha kur më fa e rri mirë. O, ai Maqedonisë, thot e di ti, thot. Cili Maqedonisë je, vlla, futi e pak në dritare. Cili, ai që erdhën të takum në Bruxelles? Eci më çuna, eci, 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 më më mlahja. A ka dënim kjo, ja më qau gjerë sa më zgjuj. Pa ja ti si rregull, ta ka nënë e moti telefon se. Si rregull, a kupton se na jena nip në taman. Ti e di si që kam për shqiptarët e Maqedonisë sa më duan mu. Se e shi nënën pjell, një telefon. Iga Okej, fire, ah, respekte. Ta rujt zoti familjen. Edhe ty inshallah, edhe mbledhu me martau se ngele shia nëna. Shi vetëm fire, le Mos mu, e marr me mu, se unë kam me me- le. Unë deshi tash me kismet Allahut Zotit jam në rregull. Shohim Ta nesër. rujt zoti dashnoren, Jo, grun, s'kam çfarë kesh. dashnor unë, nuk kam dashnor. Ta rujt zoti grun, pra fire, pra. Me familjen e grus e O, vetë vlla, ta rujt kam- zoti. Ta kam bë Ty dhe fullor. familjen. Ta Të kam uroj bë gjithë të fullor, mirat. O, po që dunia. Si the, lepien, lepien. Zot na është pipiko fare qa. Zot Për na- zoti. E se mos më sha më për mrapa më është pjesë Jo, se të la të themi gjithë pa të besë, unë që jam unë bari karsa. Okej. Mos pa unë ato gjana me femrat, vetëm femrat si pres në besë në herë. Të presë unë besi, po ham atë në mirë. E ti të rru leshtë, se më vdek familje Natën e mirë. shkarravis mes dorësit. Qa boti? Me rëp shtëpi ta bëj damin sa s'ta merr me njërë, po moshatarët e tuja të rrejnë. Vetëm ja u blej telefon rëp. Një telefon ja u blej, për telefon të kapin shkarravisin, rëp, se ti mes dorësit. Ke drejt. Po si je për të zirë sytë je si tipe pa besë. Unë mund pje që di si ka mundësi ti nanën kuksione. Pse ka do e kisha në unë, a? Se si s'ta shqit orën pidhe e nana me të rrem shkop, me të zit lem TikTok. Mu. A? Jera me të vajzë, mund është mu rregullu, mu vesh taman, e bukur Pa e mam jam ve. Me hy me bo pak stërvitja, kupton me rregullu pak si i kishe pak ato me aprakol, baqen, ato sen pak si të rame. A kupton mu bo bombastike, me hy modelit, Po. modelimit. I hyna palestër se lash Edhe e vesh çmimin, pastaj 5000 euro e sipër, a kupton? 24 orë me nejt vetëm me Ishin euro, ditë për jashtë, tash se na hynë në kokë, na hynë 5 euro, 1 euro. 24 Janë pak, orë. shumë Mund ta pak. bësh ku dush, mbrapsht, pash. Or zot, sorry. ky që ka idiot. Natën. Qa natën sa është dite? Ika, ciao. Weekend. Drejt zotit. Ika. Jo, jo. Mos ba budalliqe. Se quhet e prishme gjyqëria, Jo. jo. Po po prishta. Ku shame ti? A ike? Kush e Petriti? T'ja shku në shtot Kush e Petriti mër? Njani. Na qa kajnë të komentusët? Në tërbon. Pas kanë nxjerr mu I ka foto. rëpa Erika. Di. Kush ka nxjerrë mër? I ka mër natën, i ka. Qa tipi? Po ike pas e ke 2 orë, pse si? Apo të Pa, më a nej? do më thosh net, apo tik? A di se kjo që A do më thosh net? A si vetëm si jam Mrap ditës, pika ta mu kisha natën. tregu shefin të Europë të motrat. Ta kisha tregu shefin një si fillim të kisha shkatarru ndje ndje në privat. Të fut bishta fshesa në pjellë. E lopata, bishta lopatash. Qa kurva është? Ma plejshi këtë veriun. Hi. E këtje maj. A ke ardhë, thot? Qa the, a vlla? Se mikun komenta, po si shkojnë shpejt, o. Ka arrin pjellë. Qa the, a vlla, ke ardhë ku? Rëpte motë ta thojnë se mija me nërë familje. Vajzë më të mirë s'ka mo, ha që mo. Mija me nërë familje. Ka bone. Vajzë më mirë s'ka mo, aq. Ja ma është i pjell mobre, shiko. Është i rob qime qa pjell mobre. Ta shisha, kur... Po saj se kisha me ty. Mos çaj, mos çaj që të falën qoftë si ofendu. Kërkoj falje qoftë se ofendu. E kisha me i rob qime, na prishi veriu në rob qimja. Qif sharp më i kur femen, më i ordinere. Po s'ka dalë një me ti shita në rob të shtëpisë ty. La vje, del të tu mbyth atë kurva në vitin e batën si mërkesh në komende. Se pas di telefona kjo, re, shia motër, kjo se kus kishë telefon. Po po të të shkruj në Instagram, jam, ma ke rrujt karë, ma ke rrujt. Me sa vajzë e mirë kjo më po, kjo, po me kisha me i tjetër, kjo vajzë e mirë më kjo, kjo që rrinë kënet dorë. Për kokë familjes e ka morë në gojë, më lëmë, po për kokë familjes, për pos që e virgjër, e, unë jam qimë bythë, se kush më ka qi as vetë se di. Qoftë se ajo është e virgjër, pra po bëj be edhe këta, ti që po thu që nga qinë lumë. Për kokë familjes, në qoftë se ajo nuk ka shi, unë jam i qimë bythë. Se kush më ka shi, unë nuk e di se më ka shi kush, po jam i qimë bythë. Pra, po qa thu mërë për që nga e virgjërja, po tall karin dje. Ore plak, është një onë në Itali një shoqë që folur me ta, shihet me moshët mëdha, ka 30 sa vjeç, 40 vjeç, i do të mëdha hamshora, 16 vjeçe, jo 17, më falë se ka 30. Qa po thu mërë po, po tall karin dje, pse qenë në mërë, po, a sa, sa dalem jetë në qenë në kalamaj, kalamaj bythë dhe varigarista, pjedrobsha, për shoku, ka po 12 vjet burg, ajo 16 vjeçe. Ajo tha më ke majt, më ke majt edhe më kra. Pas e majt më kra, kurse kam fut gishtin. A më në burë? Qa thua për pa shkojtë rrobër, për? Qa të fusim sonde, për? S'pa hap kjo rëpqimi këtë lokalin t'ja qia ta mund na le pa kafe. O vlla, ku i këtë i Maqedonisë? A të ma nisë telefon, rëp, na po dhurasë, mu ka thy që kjo rëpqim. E kam bot cop cop për 2 muaj 1500 euro për leshkare. Py milicia. Ajo thotë a ka shi që në moshën një më nuk e di po për të shi ma shi ma jo. S'ka për në Shqipëri në vdek familja. Po ta thom mbi 60% femna që janë nga 15 e sipër janë qime. Që janë 15 e sipër, vjeqe, i ke qime, 80% sigurta. Shina për shkolla më si rëp qime, si mushka. Qa që sa, sa mu me dal gjaku, vari gojë, nuk ka të thonë se ma shi e kar, ma myt në kar, ma shpartallu në kar, a kupton, me, me, me plas nga kari. Vetëm sa, sa m'ja fut, m'ja derdh dhe natën e mirë. Me nuk hymë me gresë në por, o çuna, pa unë njerë pa i perë, po pa se na rëp shima mërë por që është orë, por nuk jena shesh djemë varikarisa, por mu shi me motra, me rëp, me bo për në fund, si mu shishin rëp, na shifshit rëp, po pat mu me, me gresë në vdek familja, po yna, unë prap me gresë, kush jam unë, o kara. U pasha. Ata po e miloj, vallë. Si, përshëndetje. Hajde, se me që ma qovë, mos ta refuzoj. Faleminderit. Qa bën, si ke kaluar? O çuna, hajde sa është më karros këtë animoj më pura, kupton se. Rëp, po vlla, mos ma marr për keq, unë s'para hyn shumë me kështu. Po ta parlova hajde, ta kupton, mos ngele hatri. Faleminderit, uroj të zotit. E ke pak të tjerat. As e rrujnë karin fara, ka të smuta, ka një jallë, si u fuzin fara bisha. Unë kam atë që unë, unë nuk ju as bëj as lojë as i gjo, po edhe me njerëz që kanë halle rrallë hy. Nesër do bëjmë operim vlla. I, i kam kalamaj do, kupton, e dun dun në hapë do llapa të hapa të lapa, kush ta fut kamera pa la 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 la, o sa bukur na hap tapa. A kupton, dun gallata do, ke parasysh? Është kot, po hy me me me, me qa hallin kanë njonin e hall, të arrit të qesh. Ai ç'a thonë? Ai ç'a thonë to vlla? Këto janë aq budallej, aq njerëz varikar, njerëz se du me bë gallat, jam mësu me gallat, edhe e moj çdo gjë me gallat. Thonë për shembull, jo, a shul vet nga rroc. Hecën ky. Vlla, jo këtu do të them një histori. Kam një shok jashtë shtetit është në Kanada. Edhe më gjuan gjithmonë, edhe i kish shkruajtur mos i shkruaj atij se bën vet. Unë jam rritur me atë. Sa po më haka huna. Qa bëhet me kjo? Nesër kjo përimi, na u çuna të respektone po pa mundësi. Nesër ora 10 vëlla. Hajde inshallah me sukses vëlla. Faleminderit për zotin. Po çuna bëni gjurin e i gjanë çuna, ndihmoj, po dil pra gjurin e i gjanë qifsha rëp. Ndihmoj edhe qesh ata qifsha motrën. Dil jashtë qifsha rëp, bisha qifsha rëp, travestit mashkull. Tek familja me të marrë. Po kush i po follower me ja qifsha, ata jashtë mashkull, ta rëp qima. Që nga pjell. Faleminderit, uroj zotin. Ale kam hargju sa drop e bo. Do më të era në motër mora pizzën. 5 euro Red Bullin, 5 euro kafe, 22, e 15 euro u qedha, 37. E që kam morë shtë që të unë, një 10 euro bëjnë që të gati, 50 euro në në motër. Pa ne s'vjen leko kënë euro, të tje vare kash nuk di me majt, 50 euro sot 4, e pa bojë gjë ishe rëpë të motër, pa blerë robe, vetëm që kam hongër e kam pi kafe po dallishe. Shqyqyr se më kanë gjujt në Egjipt që të të paktën sot. Jezu uroj zotin. A është më pari pari zoom. Është i pari zoom, o vlla. A thoj që kuksin. E sa kuksione kurva ka se mos është e vetmi ajo. Ki atë inin atë semen atë që shihet me zezak. Ju ka bo pilli si, si tuneli kalimashit. O vlla, kam qeshur. Kar. O fire, kam qeshur dje me atë imitimin që bën ato Mira, kushërinë. mira jo, vlla, mira, mirë këto që këto folin pak qytetarë që janë rritë Tiranën Durrës, pa je flet kuksion, që o bush, thot, o bush. E fol kuksion, që ma mirë si një kuksione që jetëm kuks. Edhe shihet si mush në Angli. Ose mirë, përshëndetje. vlla. Mirë, vlla, si jeti. Mos e më bëjnë follow ata mos u do qefi. E deshe me thonë, o vlla? 3 3 faleminderit. Kam qeshur dje me atë që imiton atë kushërinë të atij banditit. Ah, shok i pas me banditin. Sha zotin. Më fal thot ai, kërkon dhe falje. Ai do me banditi. Banditi është kështë që kanë arë, po më rrejtjes më dhas 200 euro, ma djali pa bes, ba, ba, ba. Pa ne të propoj sa që u fshi emri. Se kanë fillu pa, be, pa besia madhe. Do na rrojnë. Çuna, limoni a çuna, sa është në përim nesër, është na presja. Jo çfarë më thonë këtij, do të marrën peng thon. Pa lene marr burr ti, ti më kalamaj po merresh është, pa lene marr burr. Vaje më burr se janë kalamaj të vegjël o burr. Hajde merr peng si punë e cekës. Janë kalamaj më mos. Po çuna gjunin e gjon sa është na përim nesër çuna e rrit. Qa ja Sami, qa Sami, Sami jep të moda po mi gjyt veç dhe është. A e marri batari, për qind vari lesh, do ta mbylli direkt. Do ta mbylli çuna e rrit zoti. A brava, she sa njerëz të mirë ka rëp shtëpi si. Faleminderit o kusho. Balla polis do të erdh, do të erdh. Për këtë boll janë se kjo shtëpia është gjithë ditën. O Me kusho hangër. të rujt zoti. Një muaj këtu më keni në spital. Ka dhe i gocë vogël apo çon, gocë. Goc, goc, goc. Ka kesh mirë. Faleminderit o se një. Sa çuna e rrit zoti, respekte. Ky tjetër me 36 Giuliano, Alebeja, Denisi, bravo çuna. Ika ju rrit zoti, ja kalofshi bukë se s'kam as bateri. Dola çuna, respekte. Kaloni këtej, bëni follow. Kaloni Po dire të përqafoj, vlla, shumë faleminderit. Je gjigant, faleminderit shumë.